Evropa përballë sfidës së ndalimit të ligjit për ndryshimin e orës. Në të gjithë Evropën, një debat i vjetër po rikthehet në qendër të vëmendjes. Ndryshimi i orës, një praktikë e diskutueshme. Historikisht, kjo ndryshim ka qenë pjesë e jetës sonë, por tani shumë pyesen, a është koha ta ndryshojmë atë? Evropa po peshon përfitimet dhe pasojat. Ekonomia, shëndeti dhe mënyra jonë e jetës janë në peshore. Shkencëtarët dhe politikanët diskutojnë. Njëri argumenton për efikasitetin energjetik, tjetri për ritmet natyrore të trupit tonë. Por, çfarë do të thotë kjo për qytetarët e zakonshëm? Orët shtesë të dritës së ditës kanë ndikimin e tyre. Një vendim do të duhet të merret. Por kjo do të kërkoj konsensus të gjerë, jo vetëm mes shteteve, por edhe qytetarëve. Çfarë do të ndodhë tani? Vetëm koha do të tregojë. Por një gjë është e sigurt, debati për këtë çështje nuk ka të ndalur.